Në rastet më të shpeshta, gratë janë viktima të gjitha llojeve të dhunës që ushtrojnë burrat ndaj tyre, por nga policia sot kanë raportuar për një rast ndryshe. Kësaj radhe burri ka denoncuar gruan në polici për sjellje agresive. Dje rrethurës 19:30 në departamentin e punëve të brendshme në Gostivar, një 51 vjeçare ka denoncuar gruan e tij për sjellje agresive që ka shfaqur ndaj tij. Pas dokumentimit të plotë të rastit, do të pasojë parashtrisë përkatëse, thuhet në njoftimin e policisë. Edhe nga qendra ndërkomunale për punë dhe politikë sociale konstatojnë se të dhënat mbi dhunën në familje, në shoqërinë tonë vazhdojnë të jenë alarmante, ndërsa numri më i madh i divorceve zanafillën e problematikës se kanë nga një situatë dhunshme në mes të bashkëshortëve. Nga ky nivel inkurajojnë viktimat, qofshin ato burra apo gra, fëmijë apo të moshuar, që të mos heshtin dhe të denoncojnë dhunën tek organet kompetente, sepse mendohet që kjo si dukuri është shumë e theksuar nga numrat të cilat ju referohen institucionet, pikërisht nga fakti se gjithçka po mbahet mbrenda mureve ku ndodh ngjarja, ndërsa mavijosjet nëpër trupat e viktimës zakonisht maskohen gjoja me një lëndim duke punuar. Kujtojmë se dhuna në familje viteve të fundit është shumë e pranishme në të gjitha raportet, ndërsa viktima më të shpeshta të së njëjtës janë më të dobtit e familjes.